Partia Demokratike ka mbledhur pas ditën e djeshme këshillin kombëtar, ku 404 anëtarë kanë vendosur për 15 emra të rinj të kryesisë të këtij subjekti politik. Ata do të jenë Gerd Bogdani, Tomor Elizoti, Agron Gjekmarkaj, Ervin Seljani, Flamur Noka, Oerd Bylykbashi, Kreshnik Çollaku, Aldo Bumçi, Fitim Zekthi, Gjenc Trazimiri, Oriola Pampuri, Durata Çupi, Jula Amati, Taulanta Jaupi dhe Lindita Metaliaj. Në kryesinë e sapo zgjedhur i vetmi përfaqësues nga Durrësi është deputeti Oerd Bylykbashi. Ndërkaq, kryetari aktual i degës së këtij subjekti politik në Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka vendosur më herët të mos jetë pjesë e garës. Megjithëse ka qenë i përfshirë në listë, ka kërkuar që emri i tij të hiqej një ditë përpara zhvillimit të Këshillit Kombëtar. Ndërkohë, ndër anëtarët e rinj të Kryesisë së Partisë Demokratike, mungon edhe emri i më të votuarit në qarkun e Durrësit në zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit, ish drejtuesi të selisë blu të qytetit bregdetar, Igli Cara.